Prokuroria e Tiranës mbyll hetimet ja çfarë veprash penale rëndojnë mbi Princ Lekën, Elia Zaharian dhe babain e saj. Princ Leka ish bashkëshortja e tij Elia Zaharia dhe babai i kësaj të fundit, Gjergj Zaharia, akuzohen për dhunë në familje. Kështu kanë konkluduar hetimet e prokurorisë të Tiranës në lidhje me videon e momenteve të dhunës mes Elias dhe Princ Lekës publikuar edhe në media pa kohë më parë. Hetimet nisën pas publikimit videos dhe kallëzimit në prokurori për dhunë në familje. Në 25 prill, gjykata e Tiranës vendosi zgjidhjen e kurorës martesore mes Princ Lekës dhe aktores e njohur. Leka Zogu ka pranuar nga ana e tij që vajza 3-vjeçare të lihet në kujdesin e nënës Elia për t'u përgjigjur për kujdesin dhe edukimin e saj. Sipas marrëveshjes, gjykata ka vendosur që Princ Leka mund të takohet me vajzën e tij çdo ditë për rreth 2 orë, ndërsa në fundjavë të premten dhe të shtunën. Gjykata ka vendosur që vajza 3-vjeçare mund të qëndrojë pa kufizime orari me babain e saj. Faktikisht ajo dyshohet se është shkaku i përplasjes së atëhershme mes princit dhe aktores.